Nuk e di Bruna nëse keni diçka për të shtuar? Po, diçka shumë thjesht Anesti, përse po vazhdojnë të qëndrojnë përpara parlamentit? Zonja dhe një pyetje tjetër, zonja Zhupa tha që asgjë nuk e rikthen, pra do të vijoj anormaliteti. Por çfarë do ta risillte parlamentin në normalitet? Po, së pari për sa i përket qëndrimit tonë, ju do ta merrni vesh në rast se është skenari që ne presim dhe nuk do të desha që ta them paraprakisht. Ne po qëndrojmë sigurisht për një arsye dhe për sa i përket normalitetit, nuk ka normalitet për aq kohë sa nuk ka një respektim të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Ju e keni parë vetë që ky parlament kemi qenë në qershor të vitit 2022 që presim që të çohet mandati Olta Gjaxhkës në gjykatën kushtetuese dhe vendimet e gjykatës kushtetuese votohen ose kundër ose abstenim nga ky parlament. Ndërkohë, deputeti i Parlamentit Shqipërisë Ervin Saliani dënohet me burgim politik vetëm sepse bëri një denoncim publik. Kështu që në këto kushte nuk ka normalitet. Ajo që e kthen normalitetin, mendoj do të ishte respektimi kushtetutës me një qeveri teknike e cila garanton kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra qeveria teknike është i vetmi moment që mund të kthente normalitetin me garancin për t'u kthyer zbatimit të kushtetutës si një garanci për qytetarën, në fakt për t'u respektuar vota, liritë dhe drejtat e tyre.